Aristoteles lexoi pjesën Avicenas nga libri i filozofisë me titullin Shpirti është i ndarë nga trupi. Avicena, i njohur edhe me emrin Ibn Sina, është filozofi më i rëndësishëm në traditën arabe dhe njën nga mendimtarët më të mëdhenj të botës. Ashtu si paraardhësit e tij Al-Kindi dhe Al-Farabi dhe si pasardhësit e tij Averroesi, Avicena me vetdije e cilësoi veten më shumë si filozof sesa si teolog islamik, duke parapëlqyer që të ndishte ushtrinë greke dhe rrugën e arsyetimit e të provës. Ai ishte të vetën si pasues të Aristotelit, ndaj shkrimet e tij kryesore mund të lexohen si përmbledhje e teksteve filozofike aristoteliane. Në këto vepra, filozofia e Aristotelit shpjegohet si e rishtjelluar dhe sintetizuar nga Avicena. Për disa doktrina, si fjala vjen ideja se gjithësia ka ekzistuar përherë, Avicena i përmbahej pikpamjes aristoteliane, pavarësisht se ajo binte ndesh me islamizmin normativ, ndërsa në fushat të tjera ndihej i lirë të largohej rrënjësisht nga Aristoteli. Një shembull i spikatur është shpjegimi që dha për lidhjen midis mendjes, unit ose shpirtit, dhe trupit. Atëherë, Aristoteli thotë se trupi dhe shpirti njerëzve dhe i kafshëve të tjera nuk janë dy sende ose substanca të ndryshme, por një njësi. Shpirti është forma e trupit. Si e tillë, ai është përgjegjës për të gjitha veprimtaritë që mund të kryejë një qenie njerëzore, përfshir këtu edhe të menduarit. Prandaj, nuk ka mundësi që diçka të mbijetojë pas vdekjes së trupit. Krejt ndryshe nga Aristoteli, Avicena, një nga dualistët më të famshëm në historinë e filozofisë, mendon se trupi dhe shpirti janë dy substanca të dallueshme nga njëra tjetra. Paraardhësi i tij i madh në këtë pikpamje ishte Platoni, i cili mendonte se shpirti ishte një entitet më vete, i dallueshëm nga trupi dhe i burgosur në të. Platoni besonte se në çastin e vdekjes, shpirti çlirohej nga burgu i tij për të rimishëruar më pas në një trup tjetër. Duke synuar të vërtetonte natyrën e ndarë të shpirtit dhe trupit, Avicena sajoi një eksperiment mendor të njohur me emrin Njeriu fluturues, i cili doli si traktat me titull Mbi shpirtin, brenda veprës së tij Libri i shërimit. Ai synon të përjashtoj çdo njohje që përmban pohime kontradiktore dhe të na lërë vetëm të vërteta absolute. Kjo vepër i parapri në mënyrë të habitshme një vepre tjetër shumë të vonë të Descartes, dualistit të famshëm të shekullit 17, i cili gjithashtu kishte vendosur të mos besonte asgjë tjetër përveç asaj që do ta njehte vetë me siguri. Si Avicena dhe Descartes duan të vërtetojnë se shpirti ose vetja ekziston, sepse ai e di që ekziston dhe se dallohet nga trupi njerëzor. Në eksperimentin mendor me njeriu fluturues, Avicena kërkon të shqyrtoj se çfarë arrim të njohem, në qoftë se na janë hequr shqisat dhe nuk mund të marrim informacione prej tyre. Ai na kërkon të përfytyrojmë sikur sapo kemi ardhur në jetë, por me inteligjencën e një të rriturit. Me sy të lidhur qëndrojmë pezull në ajër, ndërsa gjymtyrët i kemi të ndara nga njëra tjetra, kështu që nuk mund të prekim asgjë dhe jemi pa kurfar ndijime. Megjithatë, këtë gjendje e regjistrojmë, pra jemi të sigurt se ekzistojmë. Por ç'është kjo vete në kuptimin modern, e cila regjistron? Ajo nuk mund të jetë asnjën nga pjesët e trupit tim, sepse pezull në ajër si që jam, nuk e di që kam të tilla. Vetja që unë pohoj se ekziston, nuk ka as gjatësi, as gjërësi e as thellësi. Nuk ka as shtrirje, pra nuk është materiale. Edhe si kur të isha në gjendje të përfytyroja, ta zëm një dorë, nuk do të mendoja sa jo i përket vetës, që unë e di se ekziston. Nga kjo rrjedh se unë i njerëzor, ajo që jam unë, dallohet nga trupi ose nga çdo gjë fizike. Eksperimenti i njeriut fluturues, thot Avicena, është një mënyrë për të ndërgjegjësuar mbi ekzistencën e shpirtit si diçka e ndryshme dhe e dallueshme nga trupi. Avicena përdor një rrugë të dytë për të treguar se shpirti apo vetja nuk mund të jenë pjesë e botës materiale. Gjërat fizike, thot ai, i korrespondojnë organeve shqesore. Imazhi i një muri që shoh shpërndahet. Çdo copë muri i korrespondon një copse e thjerrës së syrit, kurse mendja funksionon ndryshe.
Ajo ka për kufizimet të tipit, njeri është një gjallës e vdekshme e pajisur me arsye. Pjesët e kësaj fjalie duhet kuptuar të gjitha së bashku në qast e jo njëra pas tjetrës si pjesë të veçanta. Prandaj, mendja nuk mund të jetë si trupi dhe, po ashtu, as pjesë e ti. Ajo që farkop mendja nuk mund të jetë pjesë e botës materiale. Avicena arri në përfundimin se mendja nuk shkatrohet kur trupi vdes dhe sa ajo është e pavdekshme. Kjo e bënd të papranueshëm mendimin e ti nga muslimanët fanatik, të cilët besojnë se i gjithë njeriu, trupi dhe mendja, rinë gjallë dhe gëzon jetë në botën e përtejme. Kështu që në shekullin 12, Avicena u sulmua nga teologu i madh islamik Al-Ghazali, i cili e quajti heretik, që kishte braktisur doktrinën themelore islamike të rinë gjalljes të vdekurit. Në shekullin 12, vepra Avicenës u përkthye në latinisht dhe dualizmi i tij u bë i njohur në radhët e filozofëve dhe të teologëve të krishterë. Ata e pëlqenin mënyrën se si interpretonte tekstet e Aristotelit, çka i pajtonte ato shumë lehtë me idenë e shpirtit të pavdekshëm. Rreth 200 vjet më pas, në vitet 1250, Thomas Aquini doli me një interpretim më besnik të Aristotelit, sipas të cilit trupi e shpirti janë të lidhur ngushtë së bashku. Pikpamjet e tij u pranuan gjithsesi nga teologët e shekujve 16-17, por në vitin 1640, Descartes, i cili ishte më pranë Platonit se Aristotelit, ju rikthye dualizmit trup-shpirt. Argumentimi i tij ishte shumë i ngjashëm me atë të Avicenës. Descartes përfytyron se ekziston një demon që përpiqet ta gënjej për çdo gjë, për të cilën ka shumë të ngjarë që ai të gënjehet. Sipas tij, e vetmja gjë për të cilën nuk gënjehet është se ai ekziston. Ky unë është në të vërtet une për të cilin njeri u fluturues i Avicenës ishte i sigurt edhe në kushtet kur nuk ishte asë një loj njohje e tjetër. Ashtu si Avicena, edhe Descartes arrinë në përfundimin se une ose vetja dalohet krejtësisht nga trupi dhe se duhet të jetë i pavdekshëm. Dualizmi Avicenës apo i Descartes është kundërshtuar fort nga Aquini. Ai thot se uni që mendon është i njëti unë që kap edhe ndjeshmërit në trupë. Dhimbja në këmbë nuk e perceptoj një lloj si një marinar që e vërej një vrim në varkën e tij. Dhimbja më përket mu, po aq sa më përkasin mendimet e mia rreth filozofisë ose po aq sa ajo që kam për të ngrënë për drekë. Shumica e filozofëve bashkohës e hedhin poshtë dualizmin mendje-trup, kryesisht për shkak të rritjes së njohurive shkencore rreth trurit. Si Avicena, ashtu edhe Descartes, ishin shumë të interesuar për fiziologjinë dhe dhanë shpjegime shkencore për veprimtaritë të tilla si lëvizja apo ndjesia. Por procesi i mendimit racional ishte i pashpjegueshëm me mjetet shkencore të kohës së tyre. Sot mund të shpjegojmë me shumë saktësi se si ecën mendimi në zona të ndryshme të trurit, ndonse nuk është edhe aq e qartë nëse kjo do të thotë se mund ta shpjegojmë të menduarit pa ju referuar unit. Për shumicën e filozofëve, të menduarit është një veprimtari fizike e trurit. Sidoqoftë, ekziston një ndryshim midis gjendjes fizike të trurit, si një mas, gri, neuronet të tjera, dhe të menduarit që buron prej ti dhe funksioneve që kryen. Shumë filozofë vazhdojnë të pranojë rezultatet e eksperimentit mendor të Avicenës në një aspekt themelor. Si pas tyre, ai tregon se se cili prej nesh ka një vete, një unë, e cila e percepton botën në vetën e parë. Një unë i cili nuk mund të shpjegohet në mënyrë të kënaqshme nga këndvështrimi objektiv i teorive shkencore. Një histori e shkurtër e Avicenës, i cili në fakt quhet Ibn Sina, lindi më 980 në një fshat që sot ndodhet në Uzbekistan, megjithëse shkroi kryesisht në arabisht, e cila ishte gjuha e dijes në mbar botën islame, ai ishte një autokton që fliste persisht. Avicena ka qenë një fëmijë fenomenal. I kalonte me shpejtësi mësuesit e tij, jo vetëm në logjikë e filozofi, por edhe në mjeksi. Kur ishte ende adoleshent, fama e tij si mjek i shkëlqyer i ra në vesh sundimtarit Samanit, Nun ibn Mansur, i cili i vuri në dispozicion bibliotekën e tij të mrekullueshme. Avicena e kaloi jetën duke u shërbyer princave të ndryshëm, edhe si mjek, edhe si këshilltar politik. Ai filloi të shkruante që kur ishte 21 vjeç dhe shkruaj më shumë se 200 tekste në fusha të ndryshme si metafizika, fiziologjia e kafshëve, mekanika e trupave të ngurtë dhe sintaksa arabe. Fatkeqësisht vdiq pasi ndruan ilaçet, ka të ngjarë me dashje, gjatë një ekspedite me patronin e tij, Ala al-Dawla.